Dhe për këtë jam e bindur që është e vetëdijshme edhe Sofia. Po qysh nuk është e vetë? Po që ta jerdha i mirë që je? Qysh A je mirë? Apo një nësh? Mashallah, mashallah! Tash ma si ju të lulet e tjere si bilia dalin. A? Ej, mos më rraq aty. Kolege non aktore, kjo aktorë. Kolege, po nuk është kolege deputete tash. Unë, Sofi, kesh të folë për gratë dhe mirë që erdhe ti. Po dhe, a muna me ardhë dhe une? Po mundesh me ardhë. Unë muj me bo shpagën e bëj edhe shkrepzën. Po në parlament, a? Në parlament? Po, e? Në parlament duhesh me bo diçka më shumë, me mençuri, me pas efekte mençuria jote. Ti po dyshon aftësitë e mia që më henën hun? A po dyshon aftësitë e mia? Jo, s'dyshoj fare. Jo, për... Sofi, na nëse diçka kemi bo të mirë për juve, na ju kemi rrit pensionet. Jo, faleminderit shumë, për ti apet s'po del sen se pak. Pak. Unë po të kallzoj. Qyre qëta të bardhë që e ke bletë zhive, sa çka është? Ja, qika ma qenë për jashtë, ja, ja, se me qatë rrokë tonën harro. Ja, ja, ja. Ja, faleminderit shumë, qyre po unë kam një shoqe amerikana, amerikana atje. E tash kur pe merr ai pensionin, kur mu po vjen marre, po them ja një herë atë s'du vet me marrë se kam kushtet. Sa janë pensionin çek. Ai kemi Po pasha zotin. Ai përmene Sofi veç pak dal. Jam deputete, po zotin e ka ti. Jo, tash ti unë kam drejtën e fjalës, ti lem flas më super. Edhe pse një kashe, nëse po s'ka. A e the pare që na kanë kput rrymën? A kemi vendimi i fundit i qeverisë? A i ka fal gjitha borxhet e rrymës? Po është e vërtet. A është e vërtet? Po i ka fal veç tash politika. Jo, ato dikush do të pagu. Ja, ja, dikush i pagu. Ja, ja, ato ngam. Aty është Naim, apo kupton? Ja, ja, ja. Bre veç pa. Na bre se s'kuptoni bre se po Naim. Politika. Sofia i përmene gropat apo apo nxan dikun grop kur po ja, nisën ja, ja, ty be. Jo, ja, halal dhe grabon. Veç po ju thon fali, keni Veç, a peshe ku politika, mi fal ti fal, po ti bjen do ora që jesin shpejt. A pe që të bësh të nxan, a pe në ja, ja. Ja, vëllaj, po të kallzoj. Ja, ja, unë e po të thom. Halal ju koft, për krejt atë punën që me bën, gropë pas ka, Më shele bre gojën vele vele vele. Ashtu, ne po t'jetë po folje. Unë po du me të vetët dhe për nipa e për mesa e për shkolle e për tash, apo të shkojnë shkolla, e për kanë shkolla të reja. Po, nipi vëllai s'po shkon, se i kam premtu dhe kifle tash pi vjen inati me shku s'po shkon. A s'pi japin kifle Po, thash kish thon tash byrek kena mi premtu e zonë sa. Byrek me mish, po, me jogurt. A shpend kifle, thash byrek. Për inati, po, po, e tash Ica, Ica quhet Hamburger me dy pleskavica. E studentat, po i haron. Po i haron. A gjynahi të nxonë sa të mytën unë. Kallzëm ata nipa tu që shkojnë mens 50% kanë zbritje. Po, është e vërtetë, po. po. Semestri, ata që bon për herë të parë studenta, kur kanë pas mundësi me shku pa pagu kurgjo? Pasha do që vetëm mua, kom lanë gjysë, se kushtet. Pasha po, zotin. Sofi, ki ko po, alo? A? Ki ko alo? Ty beja se dhe profesora s'mëj t'i boj. Pse? Jo, se s'di. Nuk, nuk, nuk e kanë. Qyre ti deputet, unë e mësun mësimin atëhere. Unë e mësoj ndryshe. A din, tash nuk mëj profesor mi boj. Çka ke profesori me pi kafe me nxënësin aty me studentin? Profesorin krevat, serioz. Mirëdita, ua, mirëdita. Jo, no, jo, no. Qile gojën? Kohë e vjetër. Kohë e vjetër? Po është pa je kohë e vjetër është, se bash du me ta thonë. Fola bëni Hashimit. Për kryeministër hallall koftë, si Messi e ke mësu atë ven me lue, e për me po thëm. A po thu si ja lëshon kërkuja? Jo, për kryeministër edhe 20 vjet kush s'ja kisha dhënë e vet. A po, a, jo, se e kanë mësu e qatë ven a din me lue mirë, edhe po bën boll. A po lun, a ja, me lujt unë po kom të vesh një minut, unë kom të hallu e pite buk për kunatat e mia boll, po kur s'ta di musabet? S'ta di kur. Ja, ja. Edhe kjo të bo boll, po s'ja dini. Sofi, ja din, ja din qytetarët, ja kanë ditë që sa mandate janë të dhënë, po, janë të dhënë po këta. Na sa ditë me Isën, apo di pa mos fal se na imi. A di najta diçka me Isën, e tha, A be, po s'ka det, le Isa, Isa, po. Për kifle. A i thash pendit, e, i thash pendit ato që i ka bon shesh aty, ujë në hamëm. S'ka, veç po m'doket ka bo koalicion me nalt. A pa e shi, ua, shpendi. Qira shitash. Po, zha zoti, po, zoti, nali se dalë mjashtë se kjo bëllë. Ja, s'ka lidhje, jo, veç po du me vetë, mas tërë edhe Naimi se këtu na vetë bashkë për gratë, për gratë aty në parlament, e po du me vetë, apo të begenisit na jo, apo dina e sen me fol aty. Pasha zoti, po të kallzoj na këna posa i mësafire këtu një farë lama. Po. Po. Alma Lamën. Alma Lama e kish pa kalu, e pejs ditë ku i dikën. Po. O, zot, pa të ma hjek shamin. Ajo, tu ja posi nati shamin. Shka ka të keqe shamia si pas ti më fal? Ja, ja. Unë s'ka të keqe, a thash unë me hek shamin? Po jo s'më the, jo jo pa dhe më ka thonë se se hek, se të të bile, po, bile po të rrinë shumë mirë. Po qysh po më rrinë shumë mirë, ani buzë seksi. Puha! Edhe diçka, edhe diçka, masi jem para zgjedhje po du me të vetë votën, votën. Kuj do m'ja qitë? Po vallaj m'ke vetë qaq pa lidhje, po Ja, s'kum vetë pa lidhje, qyre ku ji krejt këtu para këtyne krejt. E s'guxon me Po kallzu. të kallzoj, jo guxoj. Fal. Votën rrafqen pikuri votojna, do me thonë liri. Hashimit. Veç pak, veç pak. Ja, ja, po. Oh. A jeni mirë apo jo të shumë? Mirë mrama, Drenic, mirë mrama, Skënderaj, jau hongsha loçken, zemrën, shpirtin. Jeni ma të mirët në rajon, ju dua shumë. Ku je Blert? Dole pak, Po, si po dole. kalon? Mirë, faleminderit. Edhe 4 vjet kësmet nuk pe lshojmë. Ja, ja. Edhe Sofinë Urime, e kemi. e di Sofia, e di edhe Brukseli, e di edhe Bar... Unë ju premtoj tentene. Krejt ato që martohen çejiz mos pregatitni prej neve i keni çejizin. Atë si tavolinë. Naim? Ku je Naim Strumbullari? Si je? Si po kalon? Ja, zoti kryestrumbullar, këtu jemi A do- bashkë me deputeten Naim, a tuaj. ke dëgjua që tha që është ka dënë, ky Hashimi është ka dënë me bo një sfilat mote? Jo, unë Për menu- këtë deputete? Jo, unë... Jo, e ka apo, keq a? kuptu me... E ka... Ka më thonë, kjo po prin bashkë me ato bujaku ka da bujupi. atë- Donika. Donika ka da Donika ka da bujupi, se vetë dasha Ja, me ja. shtirë pak. Ha? Ke harru sepse kryeministri që ku është këtu, e din që e kemi shpalos platformën për gratë. Do të thonë 50% 50 të me qeverisë 50 e ardhshme kem. do të jenë do të thotë gra. Femra. Përfshi edhe ty Ja, no, Sofi. pse Kësmet jo? edhe Sofia do të jetë pjesë e kabinetit U barazut non, mo me okën barabar, Jo, Bravo Sofi, bravo, urime, fitore, sukses. ka- Hashim, vesh një. E ka pa kryeministri. E ka pa Hashimi që po ka probleme me burra, ma lehtë e qan me gra. Po i burra, Po, dy po, vjetë të në gjithë jemi një të partit. Ka zatet kryeministrin që të nonën tem, se ma zër, mo! Nuk që se. Gosh, po i pasha zoti, që që po thëm, hina në PDK-ne. E veç e hi, veç e hi. Po veç hina. Bravo. Po 30 vjet, po që po ta merr dikush tjetër, ma orë Barcelona s'e ka marrë. Bravo. Hajde, gishtin për vjet. Hajde. Bravo, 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 bravo. A dolëm një selfie? Po të kallzoj, po veç A pak. dolëm një Ka dal, selfie? ka dal. Kur ka qenë Alma Lama, i ke thonë në vesh në LDK jam. Tash i- ti penrojsh edhe ti, e? Ja, nuk e ndrej, pa pa lidhje, pa jo diçka. Hajde selfie, Sofi. Për një Hajde me delëm Sofi këtë gjithë? Sofi. Ha? Për një me e ke thonë Alma Lame sa? Ja, po ja veç atin, aja aty qysh u mërzete tani, i erë gjyna nonës. Po, ja. Po ti, a e përmene që sa mirë mi ndru partit? Bravo, bravo Sofi. Është shumë e vërtet. Që partin s'bën me ndru, a a s'burin jo, a monaj sa tjetër pë. Apo dolëm një selfie unë ti. Po, Hajde këni, delëm këni. Hajde. Hajde. Hajde deputete. Hajde. Një selfia, një selvia, një safie. Op, E mirë, hajde. Edhe, a do me dal? Kismet. Ço gishtin? Që gishtin? Kush është më i forti? Dihet Isa. Dë. A morëm një selfie? Hajde. Edhe me deputeten një selfie? Hajde Kush është më Sofi, i forti? hajde. Hajde, Jo, knej, Sofi. s'ka. Hajde. Opa, edhe. Mira, bravo, suksese. Naima, ke nevojë për selfie? Faleminderit shumë. Dele rrim, hajde mirë, pa E ke, mirë. e ke, e ke mush me selfie, tash Ka kalove lidhje, edhe... Ada, se hile. Kjo janë një fitore bindëse e Partisë Edhe- edhe Demokratike me të Kosovës. qingja, edhe me Hajde, bari, Naim, Hajde, edhe kesh me- pak. Edhe kesh për fitoren e Edhe madhe. dihet. Veç me Ore, vetën s'po më bën hajde. selfie kish bën banjën një ditë. Naim, pasha që zot, që deputete. Po. A, a di qa, qa e kisha bo? Qa e kishe bo? E kisha bo e, këse kryetare të Federatës Futbollit Kosovës. Pse? Kur, kur? Futbollit, pse të futbollit, kum gjetje mu Ja, ka, futboll. jo, predish pak se kam një logjik dikun. Se po kena problem shky logjika. me misore. Shtine qito, le të shko kje, le të cilën dush misore, se ta po vini ju, unë të refuzov koshe. E jo. Po e nonën Se e nuk di. bukur po, se të shojnë, veç të të kuncën në stadium. Kush? Vallai që të në Prishtinë lunë edhe që Ja, dhe partinë e miroj Sofi, partinë e Në none, mirë, partia në- krejt. A ka thonë vetë kryeministri, ka thonë vetë zgjidhne cilën misore, për dënë, a për dënë Brazilin, a për dënë Krejt këta, kam për e di dënë këta, ti bro, vjen. këto. Pasha zoti ky ka thonë, a po Që dëni ti ka thonë, po edhe bën. Uh, po t'ja u bie me lu me Kosovën, se e ka për qatë forcë dhe po të thëm, një herë për Po një herë. kur është bë miqësorja e parë për herë të parë? Kur në cilën qeverisje është bë? Kur kemi pas miqësi? 1224. Jo, jo, gabim, je, gabim. Ke lu me lamsha? A? Me lamsha ke luti? Ka lujt Me nese. lamsha. Po, pas e parë toni ka morja me lomqa e me kanaçe. Ah, me kanaçe. Eh, Se na s'kena Sofi, pas kushtet. ajo po- ke kallëzu se ta kum rrit pensionin e Ja, po. shamine. Ja, ja, qëre tash. Për sa? Për Për 25%, se Ma ka kjo rritë edhe qëllimi qitën? jem. Edhe Klas, Rahovecit. bon, klas rrit ma qiti kë. Ma rriti. Drejt. Po, Sofia, po qysh ma ka rrit një dhonë edhe këm pas të vogël me të po, ta Sofi. A ke nise edhe Rahovecit ja kum rrit rrushin, ja kum bon bastan. Edhe ja ka bërë krejt bardh, krejt bardh Po, dhe rrushin. të lutna. Alla hile dalim pak jashtë se më tranu A vne? çikën. Ku Ka po- qef, jebe po ki qef naj tem tjerë. Lastika ke luktën e herë gjë gjë gjakevica p p. Po, po. Ha? Po, po, qysh janë s've. Qëre na jem qysh lidhe dyja, ja, peshe. Edhe atëherë në lastik kur kalu ka thonë P P Mitrovica. E pse P P Mitrovica? Se da sot ditë që Mitrovica. Pse çka Ja, Mitrovica? s'ka thonë Mitrovica, Sofi, mos e keq kupta. Ja, ja, Çka? Sofi, ja. Ha? Qysh Sofi, qysh po thuaj, majtum na zgjedhjet për herë të parë, zgjedhjet komunale i majtë në gjithë territorin e Republikës Ku jam Kosovës. konë, mos jem konë të Krejt. ditës, po desha për Si shta? je ka të tuc, je ka Ha? aty. As mos më thuj që s'ke votu. Unë e votu e po, veç por, me këshikën në shkesh pesha në tona, për të kallzej se s'manina këtërja kush e heq, me këshikën jemi shku, si ka si jo dit. Hajt, hajt, se je frigu ke ikë rrugëve atje. A njeri ka pak më friku në jeve tone, ka pak na frynë. Sofi, në atë PD... Ja, ja, në atë PDK-s nuk na frynë shumë. Ja, juve jo, nuk ju frynë juve nëse mas dite. Ja, ja, Sofi, ja. Pasha, zotit qëre tash dorën zemër, punë këni krye bëll. Të mire, të qi njerëzit le të flasin, pensionet e rriti, gullashin në menzë e rriti, konviktin e liroj. Po. Apo, prej tetori... Për të smut me leukemi ka dalë pi harron, për gjithë mësimdhënës, për, për krejt kategori tjera, dhe më për polic, për polic, për doktor, çka po mendon ti? Ti tha që ma ka rrit djalin klasë tretë, po normal, gjithë të gjana arrisin edhe fëmijën edhe krejt. A po fola diçka, Sofi. Po, veç diçka të them, ju PDK-ja. Masi jeni në pushtet. A muni bre në spital kur përshkojna, alo bre kames, a je fryma komuniste, qaj shalteri me gjëm, le t'jetë bre frymë e lirë që kur qena të mirdita, mos le t'jetë qaj gjëm se e thej pasha familjen, ja koj në unë ma, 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 ma. A dini Sofi se ka me rrit, edhe zogin e komës ka me rrit, ka me bo knus. Bravo, bravo. Edhe tunën bëne... Po valloj, a ko ma knaqsi, veç pak najmë, a ko ma knaqsi me pas deputeti si kjo. E bukur po, mu plak nuk din, e meqme sa dush. Po. Din raportet e mira me njerëz, apo kupton? Dhe më thonë, shko, ku dush, Ballkan, në Evropë, edhe këtë botën. Deputetet, din se shkon në Kinë. Fusha. një deputete që shtu e vogël të hije. Nuk e din është beba, çka, që deputeta që kur të në op, Veç jo të kupa mbynjë. Iha. Deputete nuk i zgjedhëm na për të mira, për të këqija. Aty... Pse po ma merr që shtë, pse s'po më kuptë drejt çfarë Ja, ja, po ti, kogja, kogja me mesele. Pas, u, u, zotin vrop, po hekër, po gjilpon, po, se vallahi jo. Are, se ti. Se po ma merr. Besen po ta dhonë që edhe ty kena me të shti qëtu, që qëtu, që atje. E kanë zgjedhën parlament, e kanë bërë një farë zgjedhjet edhe në nivel të bukurisë, a ke votu ti për në njënën? Jo, jo, une, veç shumë keq kuptu, se një une pak se pak aludoj, a di në fjalije do të më kuptu drejt. Po. Une po them kemi fat që kena një qisi femne, kjo e ka dhe tjera, a din, bukra se dhe, e, Bravo. Edhe... Por komplimente më i përdhomës më qështë ashtu, që? Po ma botoj Sofi, po qa kjo kështu qa e Jo, me e kërë ka lyp. Pa lidhe shty ma njena, ma bot, ma bot, ma bot të shje ullë, se unë në kom, ma bot, që të në kom e këqyra ma bot, ama ta. Ka daj, këtu komplimente, ullë. Ma bot. Ullu, ullu, fol, fol, komplimente, kallzëm cilli deputet, hajde po flasim për burrat, cilli deputet aty ta mush synin mas shumë ti, pi burrave. Unë e kam televizorin e madh, këtë ma mushin synin se dalin të më. Ja, po t'kallzoj. Unë pilqen, tu nis prej Hashim Thaçit. Po. I mirë. Një i mirë non për s'ka ma. Facer, facer, s'ka ma facer. Ty bën për tjerë, ta ditë mirë janë krejt veç. E lavdonja, None, none. Hashim Thaçi Që këshorëm, këshorëm. Tani këta tjerë. Pa i ke pas sondazhet një me Hashim Thaçi që ka mirë, tha. Po, po, Kështu, këta tjerët ku? Jo, jo, unë po ju thom, ju, qëre, Barcelona që të pa pi, veç një minut. Ama sondazhet që i organizon PDK-ja. Pa? Nal veç pak flas diçka. Po i ke unë pushtet, Po nal bre për nona diçka për zoti ju vrop. Jo, jo, na jem sondazhe ndërkombëtare janë ato. Partia Demokratike. Sofia. Partia, po normal, ç'është nuk e di, aty thotë nëse ti e ka në re. 55-ën. As Thaçi s'u kanë atë kohë. Po. Teksa atëherë unë ja patanis për të kospela, se pun ka shtëpia tani e mur Thaçi. Partia pas ka fillu me Sofina? Po partia një herë u kon PDS, Partia Demokratike e Sofisë. Po, se pas na di. A sa shtu kon, ha? Po normal, ja, po të kallzoj drejtën, këta më pëlqejnë se ja ka nisi Barcelona, ke po e kanë bo projektin, hop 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 hop, fitoj ke një herë LDK-ja ata ata ata. Kur E kanë tash? dalë në skenë, bum! Kanë shpërthy. E rrëzojnë moj si, ai thash, e thash se asoj lomës? Po. Valloj veç Lan Krasniqi se thaqin më tarzu se të Kosovë, dikush më hallë se ç'të s'ka. Jo, problem, o. E, se s'mon, se ka. Bravo. E shka po thënë nisa kryeministër, është e vërtetë që ky sen. A mon, Osman Rota, Ja, velon si shka A përftiu, sa jo. deri tash s'ka kryeministër përveç Hashim Thaçit, qysh për Edhe përmend? tjerë pi qëtë Veç pak, unë pra vazhdoj me konë që ajo, unë veç bona pyetje, dhe me thonë, nuk me Po, thonë, a ekziston Supermeni, ti më me thonë për ju. Po nuk guxon me veti çka që s'është A imagjinueshme. nuk guxon qa më me të veti, pa- A unë veti, Jo, jo. Sofia, shkojmë. Ktheu qitu. Hajde për tira, kaleshimi, hajde Ishte knaqësi.